Duket se pas daljes nga Big Brother VIP Albania, Luiz Illy për pas projekteve muzikore, ka hapur edhe një kompani për produksione televizive dhe në fushën e argëtimit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Si pas një ekstraktin nga QKB, thuet se Eli ka likuiduar detyrimet që kishte ndaj përmbaruesve dhe bankave nga viti 2019, ku ishte sekuistruar ky biznes. Ndërkohë në datën 21 prill 2022 i është hequr sekuestrimi, ndërsa më 23 maj në 2023 ai ka ndryshuar veprimtarinë e saj në QKB. Prodhemi produksioneve televizive, spote, konkurse muzikore, festivale apo aktivitete të zhanreve të ndryshme, artistike, sportive e tjera, pritet të jetë biznesi i ri Luiz Illy. Organizime masive eventesh, koncerte indoor, outdoor, promovim aktivitetesh dhe biznese private në media vizive dhe në media sociale, këngëtar solist, realizim klipesh, artist imazhe tjera thuhet në dokumentin e QKB-së.